Pas akuzove të partiz demokratike se ministri brëndshëm ka ndimuar Klement Balila i të largohet nga vendi dhe se ka bërë përgjime të palishme ka ardhur edhe reagimi i Saimir Tahirit. Për mes një mesajnë në retin social Facebook, a ironizon deklaratën e zyrtarve të opozitës. Ta një më fronti se keqes ka shkuar për te opozitës. Falimderit shqupit që ma kujton pakur syre dhe të djelen, shkruan ministri brëndshëm Tahiri.